Organet e partisë janë ato që do të vendosin për daljen nga koalicioni qeveritar dhe vendimi përfundimtar do të shpallet në ditët e ardhshme. Kështu paralemroi kreu i Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari mbrëm nga Vrapçishti, ku shpallën kandidaturën për kryetar komune të ASH-s në komunën e Vrapçishtit Isen Shabani. Ai tha se në skenën politike po ndodh një deja vu, pasi po përsëritet viti 2017, kur Aleanca për Shqiptarët doli nga qeveria njësoj si tani, ndërsa më pas, kur të gjithë prisnin se do të fundosemi, ne u rritëm si asnjëherë më parë, tha Taravari. Në moment që përsëritet, 2017 unë isha ministër i shëndetësisë, Iseni ishte drejtor, atëherë Beta ishte shef shtabi, ne Gostivar ishim shef shtabi tjetër, edhe pa desha si Iseni s'donte të kandidon për kryetar komune, asuns, s'dusha të kandidoj për kryetar komune në Gostivar, por vendosëm për hir të partisë që edhe unë edhe Iseni të garojmë, edhe i fitum zgjedhjet, edhe atër ne dolëm prej qeverie, njëse si tash. Kur të gjithë mendojshin se Aleanca për Shqiptarët del prej qeverie dhe do të fundoset si parti, ndodhi e kundërt. Ndodhi rritje e partisë si asnjëherë më parë. Domethënë atër i morëm Gostivarin, Vrapçishtin edhe Bogovinën, dhe partia në zgjedhjet e 2020-s bëni një rezultat 82.000 vota që ishte një rezultat i jashtëzakonshëm, 12 deputet atë ishin bashkë me Alternativa. Edhe njerë theksoi se para një viti nga shqiptarët kërkuan përkrahje për të sjellë ndryshimin, por se ky nuk është ndryshimi që kishin pritur shqiptarët, andaj kanë vendosur që, siç thekson Taravari, të mos mbeten kukulla në qeveri, edhe në rrethanat kur ka një tendencë që shqiptarët të marginalizohen. Fatkeqësisht ne kërkuam përkrahje vitin e kaluar për ta sjellë ndryshimin, por ky ndryshim që e kemi nuk është ndryshimi që e kanë pritur shqiptarët. Ky është fakti i pamohshëm. Qeveria disi u hup në rrugën drejt Bashkimit Evropian, e premtuam decentralizimin, faktikisht vin një ligj për vetqeverisje që është centralizim plus, domethënë jo të se nuk decentralizohemi, nuk flasim për decentralizim fiskal as pak. Situata në administratën shtetërore fatkeqësisht e shihni, ka një marginalizim të jashtëzakonshëm dhe tendenca që shqiptarët të marginalizohen, dhe Aleanca për Shqiptarët ka vendosur që nesër, se mbas nesër, në organet partijake të vendosën me dinjitet kur krejt vrapojnë për ty në qeveri, ne jemi mësuar dalim prej qeverie për të kthyer më fuqishëm, sidomos në pushtetin lokal e mandej edhe në pushtetin qendror. Duam kur jemi në qeveri mos jemi kukull. Në ndërkohë, janë zhduar zëra që kërkojnë bashkimin e Aleancës për Shqiptarët, e cila një vit më parë u nda në 2 pjesë, por që vepronin me të njëjtin emër. Dega e Dibrës së fundmi ka dhënë zë kësaj kërkese, ku u bën thirrje të gjithë anëtarëve, simpatizantëve dhe strukturave të partisë, pavarësisht prej fraksionit ku aktualisht ndodhen, që të reflektojnë dhe të punojnë për ribashkimin e forcave si Aleancë për Shqiptarët.